راسته چه پشم بلا ای وین ته جمعی ای اپا شش دو مطان کور اون یام ای لادو وین ای دو مطان پیک تو به بیسیکلتین دریا چه دو مطان بین پس تای دیکون ndodh që edhe shkrit e unë i kafe ati ofër, kafe a pizzeria Napoli, ati është taj Habibe ko imë nëj, pronari, a i shumë gjalli mirë, e ta i shkoj, a i bide gjalli ati, kënoj, ati, edhe shumë herë ati kënoj më dhe në kafe kënë kuran, ama ati u shumë mirë, kafe janë shumë e qetë, dhe një përshtatë shumë. Pak njerëz i ka në atë ko, muzikë s'ka, cigare, kështu në raki, asi punë s'ka ati, ati është i përshtatë shumë, ati e vjojmë desin ka njerë. Pastaj parajacije, pastaj vinë shpi, du më thonë. Masi që një e vinë do në shpi, kam edhe do vajza, vinë të shpi ato, masi që një ajo ndodhë. Masi acije, ose parajacije, në varët që shenë ato, prapatit e jetë me këtepi, jetë e kafi ati. E me qëka shkon atje? Këtë me bicikëllë me. Ti ki bicikëllë në jetin tonë? Veturën e kam, ama në shpia mone nuk di migra. E kam shkët bisikëtën, elhamdullat. Por qëka shkon të studentat? Une për herë parë po dëgjoj që Hafizi shkon të studentat. E për shte ato vinë, edhe ato vinë të une. Po, për kuptoj, kjo është e kuptushtë. Dhe njerën do, është ashtu dhëtë me do në gjamin drejk. Ate e kanë, dhe më thënë, të lidhjan në atë kohë mas drejke. E ju thamë mërini, dhe më thënë, dilin drejk ati, falë me dhe kënëjmë ati. Në regull. Se e këmë një që o gjallarë të një që i shkoj ilmi. Duhet me të ardhe. Te ilmi dhe në të shku. Po. Po, ama une, shtaj, ashtu. Ndoshta e ke vrej që kjo është një për metoda mi a ofru njerëzve Koranin. Edhe ajo është. Edhe më ka mahnit edhe fakti tjetër që për në fëzin nuk o shkon me rëndësi se ku është Talebja. Ku do që o shkon a i ka shku. Po që e mëllë mund shpesh herë e kemi thonë dersin vetur. Do njerë ka orë këtu në shpim kanë gu, do njerë të shpia vetë. Edhe pse kryesisht të shpia ti, këmë shku. Ka rase që dikan shkone e dëgjanë, për shemëll, në gjatë kohës kur del me pi kafën, në gjatë kohë e ban një termin një talej bë aty me shku, me dëgju. Dikush është një prej vlezreve që ponon, ka duqan, është to biznis, shkone janë gonë dërsi në duqan. Hafëzi vetë shkone? Po, hafëzi shkone të duqan, janë gonë dërsi. Me një fjallë i palatë shumë, një përkushtim maksimal.